Plastik? Ah, okay, porosit nga jashtë. Pa diskutim. Apo shkon... Po kreja, ku kemi kreja për shembull e Abit. Ebit. Nuk kemi arritur akoma tek rritjet po themi punëve estetike, të trajtimit estetik. Por është i kushtueshëm në një farë mënyrë. 35.000 lekë të vjetra. 30 deri në 35.000 lekë të vjetra. Flas gjithmonë me vjetra që njerëzit ta kuptojnë popullit se ato janë që kanë kontakt me kafshë shtëpiake se. Edhe sa herë rrugëmarrit e Ebit? Normalisht një qen duhet të kurohet në qendër estetike ose në familje, pa diskutim, se nuk e evitohet edhe në familje, një herë në 21 ditë. Por një qeni barë si Ebit normalisht nuk më dalesh një herë në 21 ditë, të kryer detyrimisht gjithë të mos tani gjatë periudhës së beharit, të verës do ta lash më shpesh. Po këtu nuk ngelet puna vetëm te qendra estetike, po ti do bësh disa vaksina, po ti do t'i marrësh një antiparazitar që është i përmueshëm nga goja, që shkon sot 18 lekë të vjetra me rritjet që janë bërë. Plus ushqimi. Plus ushqimi. Sa lekë harxhon Ebi? Sa të harxhon Ebi në total? Tani unë sa e them këtu, do dikush do na marrë edhe për parë lik, kështu, po Ebi e kalon 150 deri në 200 lekë në muaj. Në muaj. Por Ebi nuk është shembulli klasik, sepse Ebi është pa diskutim. Është nëse pak e shtrenjtë. Silvana po e konfirmon. Po, domethënë në shpenzime nëse në përgjithësi, nëse ti do të mbash një qen, siç duhet, pse? Ti mund të mblesh një ushqim shumë të lirë. Po çfarë blen që shkon kaq shumë? Për ta kuptuar gjithatë atë që ndoshta janë shumë të konsiderojnë te grupi luksit. Nuk është e grupi luksit, po deri diku. Do fillosh që me ushqimin të cilin dietik, të cilën ajo duhet ta marrë të përmuajshëm dhe duhet ta marrë të njësisie të lartë. Për të vazhduar më pas me trajtimet e saj estetike, për të vazhduar më pas me antiparazitarët, me vaksinat e përmuajshme, duke vazhduar me kolanën, që vetëm kolana bën 45.000 lekë që ta vendosësh tani në periudhën që fillojnë insektet apo ku e diun, po kolana që shkundra Po flasim gjithmonë për gjërat bazike, unë nuk po flas për luks tani për Ebin, se luksi fillon te këto te rrobat më duket, te kombinime. Nuk po flasim vetëm për gjërat bazike, që jo çdo që ndofta e ka të mundur, ë, megjithëse pronarët sot ose prindrit e kafshës shtëpiake bëjnë të pamundurën ja heqin vetes tyre për të siguruar kafshë shtëpiake, sepse tillë është lidhja që pra minimumi se s'bën një qenush mund t'i harxhoj 100.000 lekë, minimumi. Pa diskutim, se vetë është shumë e kuruar. Pa diskutim. E kam fjalën për shkak ke lënë ndonjëherë thonjt pa bër për pa diskutim. Pa diskutim, un kam lënë veten tim, kemi 5 vjet burë grua që nuk hypim në një avion, vetëm për hir të qetësisë së Ebit, sepse Ebi apo jo Ebi, sepse Ebi stresohet kur hypon në avion, sepse politikat politikat e kompanive ajrore janë që qeni duhet të qëndrojë te këmbët i mbyllur në një çantë dhe mendoni tani të udhëtoj në rastin më të mirë 2 deri në 3 orë, është stresuese për të. Që ne hypim makinës, ndoshta na kushtonin çike edhe më pak, na gada edhe ana ekonomike më mirë. E vonë. Edhe e shijoni. Shijoni dhe rrugën, shijoni rrugën e Ebi e shijon pas sa. Morën me Ebi gjithë këto sakrificat e tyre. E Glentina, atë vetë pak tani u shoh që jeni kombinuar sot me Roz. Ndoshta po ta vendosim gjithmonë. Na ka dalë nami, na ka dalë juve dalë nami kot. Hajxhon shumë për veshjet e Ebit. Se kemi parë në Instagram që investon. Por jemi akoma në atë fazën eksperimentale. Shojmë edhe fotot e Ebit. Më tepër, ndoshta do të kushtojnë. Po, të lutem. Pas edhe xixa, shohim. Veshjet e Ebit kanë një kosto minimale. Ndofta ju nuk do ta besoni, kanë një kosto minimale, sepse jemi akoma në atë fazën e eksplorimit në lidhje me veshjet, nuk çdo kush e vesh qenin sot. Kështu që nuk jemi në fazën e shpenzimeve për sa i përket. Më tepër të shpenzon sot të kushton mbajtja e një qafore apo një trupore të mirë ditë ose një, se sa të veshje të tjera pa diskutim. Pa diskutim.